emisioni CV. Ishte emisioni CV, për tako jemi me emisioni në M3 në skemën programore të televizionit Zico. Dhe këtë emision në kemë vendosur që të filloj me një këngëtari cili është një kote gjatë në skemë, njëkosisht është edhe shumë i dashur për ju. Me ne sonte do tjetë Blero, ku njëkosisht ndodhemi edhe në studio në Bleros. Blero, mi mërëma dhe fajmë, deri shumë që pranove ftesën. Mi mërëma mirë si gjej, edhe mirë si keni orë në studio të në. Faleminderit shumë, një vend shumë i mirë, një hapësirë shumë e mirë. Faleminderit. Para se të flasim për studion, po fillojmë së pari me një biografi të shkurt nga Blero. Biografi të shkurt. Blero Muharremi, emri plot. Blero më thonë, emri artistik. Ulinda Mitrovic, 78. Jetova dikon 2 vjetë Mitrovit, me familje u shpërngon në Prishtin. Më thonë, dikon 3-14 vjetë me jetu në Prishtin me familje, mas andaj në vitin 92, dolem në Suedi, shkum, emigrum në Suedi me familje, atje qëndrovat për dikon 16 vjetë, 16-17, mas andaj shkolla, më thonë, jetën më të madhe e këmë bënë në Suedi realisht. U shkollova atje, fillova dhe karrierën, faktikisht në Suedi, karrierën muzikore. Erdha, u ktheva në Kosovë dikon para 5 viteve. Kam kriju shumë edhe këngë tjera që nuk ngjin dëgju derisa e morte ajo kënga që ka deportu në treg. Që për momentin në Prishtinë i martum, e kom një qikë të vogël që ka emnin Tara dhe jam shumë i lumtur, kështu që pak a shumë që kjo biografi jam në vijat të drasha. Dhe ditlindjen? Më numet korekt. Horoskopi? Shqipjen nga fore. Oke. Okay. Regull, tani Blero na thuaj pak për familin të ndë, si ka qenë familia e Bleros? E kum pas një fërmi, një familie të mirë, fatë një shëtë gjithmon duke i falendru prindve, kujdesi ty në ndaj neve gjithve. Ne jemi tre vlazni edhe një motër. Gjithmonë në kanë eduku mirë, falë ty në ndoshtë unë jam a i njeri që jam sot. Edhe jemi shkolluar, janë mundu që të në mësojnë qka është mirë, qka është keqë. Nësë unë sot jam i rritën edhe normalisht i dija të dalimin, por është me nësi prindi lunë në rojnë e madhë njëtë fëmijët, kështë që unë i fajnë në prindit mi për njerin që jam sot. Dhe pas një mërit lumëtur, shumë shëqëri, por fatkecësht në atë kohë ku kër emigrum në Suedi, atëherë u deshtë mu ndodhe nga shëqëria femirore, dhe më thonë kër isha me vogër edhe mu deshtë mi kryu një shëqëri trej atje dhe një ambjen tri, një shtetë tri, kështu që ajo ka qenë pak e keqe për sa përket në e gjatë keqe më ka ndodhë të mbi. Blero ka qenë i urë, si fmi, shërë? Tiri sa maj menë, une jem konë nuk jem konë shumë i urtë, jem konë problem për më konë i vëndër. Po, mami më thotë që pej fëmive, pej 4 fëmive, unë jem konë mas problemi. Nda shtë edhe ka të bëj me fëmija i dytë, unë jem fëmija i dytë, e fëmija i dytë gjithmonë thënë një është pak më problem. Kështë që një farë mënyrë edhe fëmija ma i lasdrumë, se gjithmonë këmë bësherët Naimi, vlau i madhë dhe Burimi, vlau i vogël, ata jem konë pak më të urtë. Valentina, motra, ajo mo, si femna që shenë mo, ato e në gjithë më thonë më të urta, më të kujdeshme.
po unë i kom bërë problemet edhe sërë që ka ndohë të qka në mes ne dhe fmive, gjithmonë babi dhe mami kanë di që unë jem ajë që e kom fillu. Ma në mëndaj men, në i shërë që ke bërë si në i problem shumë të madhë, si fmi? Në i shërë, nësë po di që me tonë. Di qka që se harroj? Në di qka që se harroj? E kom dhe shumë futbolin kënë koni vogël, edhe ne kemi jetu në Dardani poshtë, në Prishtinë i Lagje. Njëherë, si gjithmonë, mas shkollës lysha futbol me shokët e shkollës. Edhe të lujtë futbol njëherë, ta shune të mënu me kalzu stila para shokëve aty me top. Patra shi, mas shi, dronë nga me lujtë futbol edhe me një pucilë, të doshta me nëzonë, shkoj topi, doshta me nëzonë topin para si me ronë ujë, edhe kër e ngreja topin kështu mbrapa, u ktheva krejt trupin, edhe tani topin e pështova, por ashtë vetë më dhe në ujë, edhe aty më ngurë një gjantë qikaq. Më dhe në kam, se këm pa në heqë, masa ne këm vrej që diqka nuk në regull, edhe shkova në shpje, si zakonisht shkojsh në shpje me shumë i zerasën dhe probleme, edhe murë babi mami që në spitale, kështu që më kam fëmi shumë energjik edhe shumë probleme jo, po zdi, shumë energjik. Kështu që në ashtë të qaja që për momenti që mjenë men, po ka dhe shumë sene tjera që ka ndohë. Regull, Bjaro, qëfar tipi jeni? Qëfar karakteri keni? Jam tip shumë tolerant. Nëse mund të foli për veti se është shumë vështirë me foli për veti. Nëse gjithmonë ma mirë me veti dikon. A jam njëri mirë, a jam nështë tjertë e vlerësojnë, në mënona që mund të mi bëtë tjerve keq. Nëse muna me ndimu dikuj, ndihmoj. Pra në mundësive, i thamë muna së muna. Jam tolerant. Nuk i du ranat. Nuk i du njerë që i nërojnë ftyrat. Edhe jam tip që kam shumë shpresa. Thjesht e du jetën edhe mendoj që jetë është gjë e më e mirë që kemi ne, që na ka falë aty ku shumë falë Allahut. Kështu që se di, njerit duhet më gëzu me shta që ka për çdo ditë, mi vlerësu edhe thjesht më kujdes për ata njerëz që i donë edhe mi vlerësu ata. Legu, kush ka qenë ai që ka zbuluar talentin e muzikës? Me thonë drejtë jam konu në vetë. Ja kom nisi shumë i ri, më mirë muzikë. Po, i kom pas dy hobi njëtën teme që i kom desh shumë edhe futbolën dhe muzikën. Une gjithmonë kam mendu prind që edhe vlaznit edhe mora kam mendu që une du ma shumë futbolin, po një kosisht të mbore muzikë. Kështu që ja ma në fund fitoj muzika kundër futbolin. Kështu që nuk e di, kam qenë, dhe më thone, kum fillu, e kum desh vetë, gjithmonë kum kriju vetë, kum kam përgra familja gjithmonë, po kum pas shumë fatë që i kum taku njerës të duhur në rrugën e suksesit. Sepse ka shumë talenta, shumë njerës që dojnë muzikën edhe janë kryus të mirë që nuk kam fati mi taku njerës që i ndimojnë me arrit e suksesi edhe ndashtë të nuk mune me arrit sukses. Gjithmonë i falendrojnë njerës që i kum taku gjatë rrugës të suksesi, nëse veç mune me qëtë një sukses të madha, atëherë jam shumë krenar me ato që e bëjë sot edhe me ato që kam arrit, për nuk dhe të që do të nalim këtu. Cilat kanë qenë hapat e parë? Karierës tënde? Karierës time kanë qenë pikrisht me FK-n që kemi këtu afer. Kemi fillu ma seriosisht edhe me laun tim burimin, për para kemi pos një grup. Ata kanë qenë një dhe hapat e parë ku kemi fillu ma seriosisht me bo muzik me kriju kong. Ata ishin hapat e parë. Mas andaj vazhdova one, sikur pak ma vonë, mas 3-4 vite vazhdova sikur solo. FK vazhdoj me punën e vetë, burimin me punën e vetë. Burimin nuk me edhe muzikë sot. FK është me neve kompanin tonë, kështë që edhe jemi shokë shumë të mirë, kështë që punojmë sa të bashkë. Po, apat e parë kanë qenë me FK-në dhe me vlamë burimë. Regull, cili me ndanë që është qelë si suksesi tuaj që këne arritur gjerë më sëtë? Dere këtu ku janë i sëtë? Qelë si suksesit, nëse mund të them, duhet jetë urgjaniteti, jemë thjesht duke i besu në djeneve të mija për tekste që i shkruj edhe për muziken që i bëj edhe duke i besu njerëzë që punoj me ta
Qaj është Chelsea? Nuk mendoj kur të krijoj diçka, nuk mendoj ako, ako me esë në treg apo jo. E filloj pe vetës time, nëse unë ndjej mirë, atëherë është një plus i madhe dhe është një sukses nëse tjerë i pëlqenë, po mas por i duna unë i pëlqy për asë gjithë tjerëve, nuk më intereson për gënd tjetër përveç me kur të filloj me kriju diçka. Do është të qaj më të jetë Chelsea. Tregull, si ka qenë tregu dhe publiku ka rëshi i Blerës? Tregu ka qenë, kur kom fillu, më fillim, kur janë nisi ajo suksesi, atëherë nuk e kom bo që nuk me ndu që kam jetu për muzikës. Kam kriju muzikë, kam gjithë më kam shpesu që njerëz e kam i pëlqy, edhe kam e ecë mirë edhe nuk me ndu që kam e punu diçka tjetër në një ndërko. Jo me jetu për muzikës. Por, nështë që ajo është ajo që kam qeni pa fajshme atë aspekt që kam bo muzikë nështë ta për me bo pare, po kam bo muzikë që kam deshtë. Edhe unë mendoj që ajo është me nënësi kur të fillon njëri me kriju diçka. Në ndërkohë, sërët materiale duhen për me jetu dhe me kriju familja, për që do të tjetë njëtën tonë që njerë që kanë ambicje me kriju njëtën e vetë, normal që duhen edhe gjanë materiale. Kur kam fillu me koncerte, me shitin e albumi, atëherë fillova dhe tjetoj pej muzikës. Fatmirësisht, nështë edhe shumë pak njerë jetojnë pej profesioneve të veta që i dojnë. Po, une sot jetoj për muzikës dhe kjo gjithmonë një shkon një falenderim. Një falenderim, po falenderim maj madhe shkon një shkon fanca dhe publiku. Se po mus të ishim publiku, atëherë do ishte pa mundë për mu me jetu për muzikës. Do më mandë është falenderit për tyne që njëtoj për muzike, për njëtë në kohë për shpesoj që ju japja tyne të qka që atyne i përqenë. Regull, të ndimon familja në suksesin tënë? Dhe nga kush për bëdë familja juaj? Familja ime ngusht është nga Teuta dhe Tara, une. Ne jemi tre në familje për momentin. Familja ngusht e kjo. Normalisht, unë ndimon shumë duke ju Teutën veqeni jeni. Duke pas përkrahën e sajna, a jedin që kjo biznis, o kjo loj pune, nuk e ka një orar të caktum njëtën e përdiqme dhe unë përkra. Kështu që ajo është një ndim shumë e madhe në të aspekt. Normalisht, kur utaj shumë edhe mungojnë shumë edhe Tara dhe Teuta, po është punë e më që e bëj. Është mas me nësie për me pas sukses është përkraja familjes, të të me konë, edhe familje në kushtë nësie i martu më kifëmi, është përkraja e bashkëshorte në këtë rast, është edhe dikon 50% suksesit punës. Regull, ju kove të fundit dhe të një bërë edhe baba, një baba i hershëm. Sa është e vështirë dhe të tjesh këngëtar dhe tjesh baba? I hershëm që kështë a thonë. Po, nuk është e vështirë, mu veç që Tara veç që më ka jepë ma shumë energji, inspirim edhe me punu ma shumë, sepse punoj të nditëm, ose kur të thena për jotimeve, kur të shkojnë shpe, do në honë momenti që në shoha ato, i harroj gjithë shka dhe filloj diçka këtë treme to me smej dhe saj në familjës kur babë edhe qika, shtu kështu që a lidhja me sprindit edhe fëmijë dhe është një lidhje shumë, veç ata që jem prind e din. Po, më thonë, ajo mu më ndihmon në gjitha mënyra, sepse më jap energji, më jap emocione, më falë shumë qka ajo, për mu definitivisht është gjithë shka, tora është gjithë shka. Ndegull, duke i referuar lidhje suaj, qka është dashuria për ty? Dashuria për mu është dy sene. Është, fillimisht është respekti, e dyta është besimi. Kjo është dashuria. Po si ki këtë dyja, dashuria vetëm është një iluzion. Sepse dashuria mund tjetë moment, ose mund tjetë për një avë, dy, po ajo shkon të ura, nëse i fiton dyja, nëse ki dyja, respektin dhe besimin ndaj pej partnerit, atëherë e kimi dashuri shumë fort. Moment që hup njëra për tyne, atër nuk ka dashuri.